Në kuadër të projektit Shkolla të Sigurta, kurse me rastin e Kurban Bajramit, sot në lokalet e shkollës fillore i Rënin Derada në fshatin Qerkez, qëndruan nxënës Maqedonas nga të gjitha shkollat fillore nga Kumanova dhe një shkollë nga Kriva Pallanka, për të uruar moshatarëve të tyre festën e Kurban Bajramit. Me këtë rast, për ta ishte shtruar tryeze begashme festive, baklav tradicionale festive. Falënderimi të konë Allahi Gjallëshe Nuhu, krijusi të gjitha botëve, i cili krijoj këtë botë, këto dhënti i krijoj për hirë të njeriur, i cili e bëri njeriun që tjetë krijesa më rëndësishme në këtë rruzull të këso. Në të njëjtën kohë, shfrytëzoj rastin që të falënderoj drejtorin e kësaj shkolle, Magjister Hakik Bajramin. Në të njëjtën kohë, falenderoj edhe organizatorën e këtij manifestimi, i cili me të vërtet shpresoj dhe lut Allahin xhallashanuhu që të jetë manifestim tradicional. Si u them të drejtën se kam pas rastin shpeshherë dal para shumë mezhlisë ose tubime, mirë po këtë tubim është më i vështirë për meje, sepse para meje kom njerëz të eliteve të ndryshme, mirë po do të seki vetëm se fjallën e halifit 4, pas vjekës për nga mberit halijot, pëllësimi Allah që o mbite, thot, do t'i bësha rop, thot, ati i cili më mëson mu e thot një fjallë. Në të njëjtën ko, ju jeni ata të cilët edukoni generata, ju jeni ata të cilët me të vërtet generatët e reja, i qes një prej arësirës në dritë. Në të njëjtën ko, edhe festat islame, edhe festat tjera, ka një karakter. Karakteri përgjithësim është që njerëzit të jenë sa më të gëzushëm, njerëzit të kenë sa më shumë mirë kuptim ndërmjet vetë. Edhe festa e Kurban Bajramit ka këtë qëllim që njerëzit i bashkoj, vetë fjala kurban, kur e marim dhe e studiojmë, e ka qëllimin final afrimi njerëzve ndërmjet vetë. Në të njëjtën kohë, shfrytëzoj rastin dhe njerë për them në këtë vend, për këtë eveniment, për këtë manifestim të Kurban Bajramit, se me të vërtet qëllimi final është që njerëzit të dinë dhe të kenë kultura, të ngërthejnë kulturat e ndryshme ndërmjet veti. Po në të njëjtën kohë, edhe në këtë manifestim, po shohin kulturat e ndryshme. Unë nuk mbetë tjetër të falenderoj edhe njerë, që jam mirënjohës për këtë fjalë të cëtë, ose për këtë kohë të cëtë malanë, mbetëm me shpresë edhe herët tjera, edhe viteve tjera, edhe bajram më tjerë do t'i festojmë në këtë formë, ashtë si shna ka je. Vetë Kurban Bajrami ka një qëllim, qëllimi final është edukimi i generatave në rrugën e shpëtimit saj botë dhe botë tjera. Ky është një aktivitet në vazhdim nga projekti Shkollat e Sigurta, i cili aplikohet edhe shkolla jonë me vite me radhë, ku janë të kyçën disa nxënës, profesor, prind, edhe bashkëpunëtor profesional këtu në shkollë që kemi, të cilët pra bashkarisht me policinë e Kumanovës kanë shkuar në aktivitete të ndryshme në përshkolla të tjera, në për evenimente të ndryshme që më tepër që janë shkolla të ndihen nxënësit në përshkolla më të sigurt, që mos të ketë dhunë në përshkollë, edhe kështu që aktivitetet janë bërë në përshkolla të ndryshme, në për evenimente të ndryshme. Po kjo ka vazhdu sot edhe ne, edhe ma mërë menja se ndam të knaqë kështu edhe me programen edhe tash me koktejnë të cilën e kemi organizu, pra ka shkolla të etniteve të ndryshme, pa shkolla Macedone, shkolla Shqipe, edhe kështu që me këtë aktivitet ne shkolla jonë e kemi vazhduen aktivitetet ndryshme për projektin shkollat e sigurta, pra e cilin është projekt i OSB-s, por i miratuar edhe nga Ministri Arsimit dhe Shkencës dhe Ministrisë Punëve të Mbrendshme.